Kemal Zariqi, pronari një fabrike në Ferizaj, që 2 vjet ka filluar prodhimin e pompave termike që shërben për ngrohje. Zariqi thosë janë të vetmit prodhues në rajon për një produkt të tillë. Me krizën energjetike e cila po ndodh gjatë këtij dimri dhe thirrjen që të evitohet sa më shumë përdorimi i energjisë për ngrohje, ai thosë se pompat termike tani kanë filluar të përdoren më shumë nga konsumatorët. Pompa termike, do më thënë, ka 2 vite që kemi fillu, vitin e parë kemi bërë disa teste, disa prova, edhe vitin e kalum kemi fillu me shqitje. Pompa termike është një produkti cili ka fillu, do më thënë, këto 3 vitit e fundit përdoret në treg, ndoshta dikun edhe maherët, mirë po kanë pas një kosta në qmim shumë të kushtushum, është ndoshta një luks, pak duket një luks i të prum, por ajo shka është esenciale, sepse pompa termike, bëjnë, si them, rigjenerimin e energjisë, një pompë termike si kjo, që ka një elektromotor me 4 kW energji elektrike, jep 16 kW energji termike. Dhe më thënë, rëvën shumë fishimin e energjisë në raport një me 4. Tregu në Kosovë ka fillu të vërshot edhe nga prodhues të jashtëm. Mi po të një tutje, dhe më thëmë, jemi edhe na bashkë pjesëmarrës të tregut. E mirë është se shumë klientë cilë të kanë provu dhe kanë mëntu pompën termike, janë të nda të knashëm, edhe bëjnë edhe një loj marketimi goj me tjerë, dhe ka njerë shumë të interesum për pompën termike që prodohet në Ferizaj në Energi Tech. Zari që tregon edhe për dalim të ngrohjes me këtë pompë termike në mënyrat e tjera të ngrohjes, ku çështja kryesore është që ka një shpenzim të vogël të energjisë në krahasim me ngrohjen që e bën. Ai thosë se disa shtete evropiane subvencionojnë këtë mënyrë të ngrohjes me rreth 60%. Tashin nxemja si nxemja është një fjalë, një nxemje. Po pompa termike për dallim nga vajllonti i cili do të thonë ka raportin e energjisë në menë, raporti i energjisë është në me 4. 4 kW energji elektrike, 16 energji termike, dhe më thonë, është një dalim shumë i malë. Në shumë vende, shtetet e zhvillume kanë fillu, dhe më thonë, të pasë parasysh edhe këto krizën e momentit të gasit. Shtetet si Italia, Franca, Gjermania i subvencionojnë pompa termike, diku me 60%, sepse ashtu kështu populata do të mundzeve diçka. Nuk ka ndotje të ambientit, që është shumë rëndësishme, nuk ka tym, që dy, s'ka absolut. Dhe më thënë, është një ngroje e cila është e ardhmja shihet të pompa termike. Gjëzë, ne gaz nuk kemi, ajo është e ditur botërisht, pompa termike, të është nuk jam unë ai që e përcaktoj, po desa shtetet e zhvillume kanë filluar dhe subvencionojnë pompën termike, menoj që të njëtën paktën duhet i mjekim hapat e tyne. Nuk kena nevoj me zbuluin e nxet, po paktën ta kopjojmë një diçka që është në interes mbrojtjes ambientit dhe të shtimit e energjisë. Zariqi thekson se pjesët e pompave termike që i prodhojnë janë nga firma të njohura botërore, derisa dhe çmimi ka filluar të zbresë nga rritja e konkurencës. Në Kosovë në 2-3 vitet e fundit ka fillu me përdorë, ma shumë. Ka pas ma herët, ka ofru tregu disa prodhus, mirë që janë ekstremisht të shtrejt. Tani, dhe më thanë, me shtimin e konkurencës edhe me prodhimin e pompës këtu, me ofrimin e garancionit, me ofrimin e shërbime, me mirëmbajtjen e pompës, do më thonë tregu, ka fillu pak a shumë me marë, pak ma shumë informacione, po që është një fakt që ngroja me pompë termike është shumë ma e lirë, do më thonë, për 4 fish është ma e lirë se me vajlant, mirë po është edhe ma e lirë se me pelet. Duke marë për bazë aspektin social-ekonomik në Kosovë, a ka shpresë se një pompë e tillë kushton 4500 euro? A ka shpresë që në një tarmë të afërt me shtim të konkurrencës të zbritet ky shpim edhe më shumë? Ato gjona i përcakton tregu, po çmimin që ne përmendeti është çmimi i prodhimit ton. Mirë po pompa termike kushtojnë edhe 7000 euro edhe 8000 euro. Jan disa brende që kanë vetëm emën. Megjithatë pompa jon është një pompë e cila përbëhet prej disa
komponenteve që vijnë komplet nga Bashkimi Evropian. Brenda pompës janë të inkorporuar të gjitha detalet, do të thonë këtu bëhet vetëm lidhja e dy gypave, hymja, dalja dhe kyçja në rrymë elektrike. Nuk ka ndonjë mjeshtri shumë të madhe, duhet ata që kanë nxjerrjet e instaluara, duhet vetëm të vazhdojnë dy gypat të nxjerrin jashtë sepse pompa vendoset jashtë. Jashtë objektit. Jashtë objektit rreth shtëpisë apo rreth murit, do të thonë pompa vendoset jashtë objektit sepse për aq sa nxjerrin edhe ftohtë. Njohësi çështjeve ekonomike, Mustaf Kadriaj, thosë është lajmë i mirë zgjerimi i listës së prodhimeve vendore, derisa kërkon që qeveria të ndihmoj prodhuesit dhe qytetarët për ngrohje alternative për të ulur shpenzimin e energjisë elektrike, qoftë në këtë lloj ngrohje, përdorimin e peletit, apo edhe formave të tjera. E së parë duhet përgjëzuar nëse kemë biznesit cilat kanë nga dishmëri të hinë kësi loj prodhimi, sëpse na zakonisht jemi fokusuar si shoqëri vetëm në pjesën prodhimit konsumit, por të fillojmë në pjesën teknologjisë sa diçka mirë sa ardhur, dhe në këtë drejtim qeveria së paku duhet të lëshoj dorën tek bizneset vendore që ti përkra prodhësit vendor, sëpse me këto e banë në 3D e banë fakt mire në vendit për faktin që e letësove të vetën, po ashtu biznes dhe njëherit e letësove vetë qytetarit dhe në fakt kriot një loj krenarie, një loj vetë besimi që në Kosovë ke mundësi të bëjmë prodhime dhe në lëmin e teknologjisë, është kja diçka nevojshme dhe kjo do ta letëson edhe thjesht edhe shfrytëzimin e energjisë elektrike që kemë thjesht klasike deri me tani si që është. Ngroja me rrymë nuk është luks, po thjesht ngroja gjithmonë është e nevojshme, sepse ngroja ndodhë vetëm në kone sezonës së dimrit dhe në këtë drejtim, kush do të bëj punë dhe kush do t'i bëj zgjidhje, dhe thjesht qeveria e jo në fakt thjesht t'i gjunë fajnë vetëm qytetarë, sepse qytetari duhet ta ngro familjen e vetë me një farë mënyre. Nëse qeveria nuk mund t'a përballon dhe keci po ashtu nuk mund t'a përballon për mes ofrimit të energjisë elektrike, s'poko qeveria dhe t'ishtë dashti për kra bizneset vendore në nivel të prodhimit që ta letësojnë thjesht jetën e qytetarë, sepse nuk ka mundësi vetëm deri me tani vetëm shfajsot, por thjesht duhet të ofroj zgjidhje dhe alternativa. Kushtrim Kaloshi nga organizata jo qeveritare ATRC thosë se qeveria duhet të veprojë konkretisht në mbështetje të ngrohjeve alternative, çfarë do qofshin ato. Nga një hulumtim kohë më parë të bërë nga kjo organizatë për varfërinë energjetike, ka ndalë edhe disa rekomandime për qeverinë lidhur me eficiencën e energjisë. Në fakt, prej 2017 së këndej, ne si organizatë kemi pas projekte që kanë qenë fokusuara në çështje energjetike dhe në kuadër të këtyre projekteve kemi bërë dhe vlerësime të kopaskoshme dhe një prej tyre ka qenë edhe të eficiencë e energjisë dhe të në një farë mënyre edukimi publikut për eficiencë të energjisë. Dhe në mesin e shumë dhënave që ne kemi marrë dhe kemi analizuar ka qenë edhe numri i objekteve publike që janë në kuadër të komunave dhe në kuadër të qeverisë, cilat janë objektet vjetra, të ndërtuara në vitet e 60-ta dhe fatkeqësisht nuk kanë masa eficiente, asë nuk kanë izolim të jashtëm, dritaret në disa për tyre janë të vjetra dhe nuk kanë izolim termik. Dhe kemi analizuar se po të ndodhnin që këto gjitha këto diku 1600 objekte janë vetëm në nivel të komunave të Kosovës, gjitha këto po të izoloheshin dhe po të ndryshoheshin ose ndryshoheshin dritaret dhe po të ketë masa eficiente, efikase të energjisë, vetëm këtu në do të reduktonin një numër të madh të sasisë energjisë të harxhuar kot dhe do të reduktonin shpenzimet e ministrive e të komunave në shpenzimin e energji elektrike. Dhe rekomandimet që në kanë dalë nga këto raporte që ne kemi publikuar, mund të them që janë tri kryesore. E para, që të shikohen mënyra alternative të prodhimit e energjisë elektrike. Kosova nuk është që ka shumë kapacitete ujore, po mund të ketë me erë, mund të ketë edhe me diell, sepse vendi jonë edhe regjioni ka ditë të shumëta me diell që mund të shfrytëzohen me shumë efikasitet dhe të reduktohet prodhimi i energjisë me thëngjill e para. E dyta, të krijohen programe nga qeveria të subvencionimit edhe të institucione publike, po flasat komunave edhe të objekteve komunale, po kryesisht rezidenciale, objekteve publike që mbanesore edhe private, në subvencionimin e projekteve që kanë bëjnë me izolimin.
dhe kanë bëjnë me edhe ndrimin e tritareve, po edhe izolimin e jashtëm, dhe përmes kësaj të reduktojmë shpenzimin e energjisë, edhe të reduktojmë edhe koston e familjeve që mos të shkojnë kot në faturat e energjisë. Dhe treta, një lloj fushate të edukimit, sensibilizimit publikut në lidhje me përfitimet që ata kanë nëse investojnë në këtë lloj projekte të eficiencës, sepse shpesh mendohet që po është një investim i madh në fillim, nëse harxhon 6.700 euro sa mund të kushtojë parafërsisht një izolim i një objekti familjar, po duhet të shikohet dhe duhet bindet publiku që kjo kthehet, dhe kjo kthehet shumë shpejt në faturat e energjisë. Unë e di që gjendja ekonomike njerëzve tonë është jo e mirë dhe s'mund të investojnë 6.700 euro automatikisht me një herë në izolim të shtëpive, pra këtë duhet qeveria të krijoj programe efikase që njerëzve t'ja lehtësoj, për shkak të financojnë një pjesë të asaj shumë të përgjithshme të izolimit, si subvencion qeveria, dhe të një pjesë të saj të mbuloj familja. Sepse kështu e ndihmojmë ne vetë planin e qeverisë për reduktim të shpenzimeve në energji, të reduktojmë ndotjen, sepse sa ma shumë prodhim, ma shumë ndotje, dhe në këtë mënyrë e ndihmojmë edhe planin kombëtar të për eficiencën e energjisë, cilat vlera ose synime ose targeta janë që të të krijohet eficiencë energjisë në çdo vjet diku 1 ose 2% sipas planit. Kaloshi thosë se institucionet duhet të prinë vendësimit kolektiv për alternativa të reja për ngroje, dhe cila është më suksesshmja, atë të subvencionoj. Unë di që ka lagje këtu në Prishtinë që përdorin ujin gjeotermal për ngrohje. Do të janë lagje të kështu kolektive që ka dikun më shumë se 10 vjet që përdorin këtë metodë të ngrohjes. Edhe ka qenë kogja produktive për ta. Do të mund të përdorin alternativa. Mos të jemi tradicional në një përdorimin e një mjeti, në një forme të ngrohjes, e cila ka qenë dikur e përdorshme, por nuk mund të jetë sot. Për shkak të ngrohesh me thëngjell sot në familje, përveç efekteve brenda familjes së shpenzimit, ka efekte edhe në kolektive, te ndotja enorme, edhe ka vendim për ndalimin e tij. Pra ato na duhet gjejmë, po qeveria duhet të ulëzojë, qeveria duhet prinë këtë rast. Edhe kur e sheh që diçka mund të jetë me interes, atëherë duhet subvencionoj, duhet hap mundësi, duhet ndihmoj qytetarët, edhe me vetësim, me informim sakt, përmes takimeve e medjave, po edhe përmes subvencione financiare, të marrë përsipër një kosto, sepse e sheh që në të ardhmen mund të ndikojë që të ketë më pak nevoja për energji elektrike, të ulet ndotja në ajrit, e tjera tjera do të janë të interesat të djashme. A i thosë edhe bankat të cilat kanë oferta për renovim të shtëpis me qëllim eficient nuk kanë pasur shumë aplikime për shumë arsye, andaj duhen fushata vetëdijësuese për t'i bindur qytetarët për benefitet afatgjate të tyre. E zyra rregullatore të energjisë në një shqyrtim emergjent të tarifave të energjisë ka propozuar që të kthejë blok tarifat dhe të rritet çmimi i energjisë elektrike për ekonomitë familjare që shpenzojnë më shumë se 600 kW, për siç kanë thënë, rritje enorme të çmimit të energjisë importuar dhe mungesës së prodhimit vendor. Qeveria ka përkrahur një propozim të tillë për shkak të krizës aktuale, dhe sa është kundërshtuar nga opozita, është paralajmëruar edhe protestë kundër këtij propozimi. Në çdo rrethan, aktorët duhet të gjejnë zgjidhje afatgjate të përballueshme për qytetarët, veçanërisht për sezonin dimror, ku ngrohja bëhet nevojë elementare njerëzore.